Mes Dheu, Ballkani dhe Shqipëria e vendosur në pjesën perëndimore të këtij rajoni, me një ndikim gastronomik nga tre shtete, me një traditë të pasur në gatim si Italia, Greqia dhe Turqia. Tirana, një kryeqytet i mbushur me kontraste dhe histori. Këtu mund të ulesh me orë të tëra në shoqërinë e një kafe, rakije dhe pak meze. Gjatë shekujve, njerëzit shkonin dhe vinin. Disa bëheshin pjesë të qytetit, merrnin diçka me vete dhe gjithmonë linin diçka pas. A ishin receta apo histori? Zakonisht të dyja. Le të bëjmë një udhëtim te qyteti ku restorantet dhe njerëzit akoma nderojnë mënyrën tradicionale të gatimit. Le t'i takojmë ata në tavolinat e tyre. Le të zbulojmë Tiranën dhe kuzhinën e saj. Pozicionimi i saj gjeografik e bëri Tiranën të jetë një udhkryq ose një kryqëzim, i cili priste vazhdimisht udhëtar, tregtar, njerëz të ndryshëm të huaj, të cilët e vizitonin. Prandaj dhe kryefjala e kuzhinës së Tiranës u kthye mikpritja, pjata të bollshme me ingredient ose përbërës të shumt, të cilët të hapin dhe të ngrejnë dëshirën për të ushqyer. Pra të hapin oreksi në gjuhën shqipe. Në raste të veçanta apo në ditë të zakonshme, kuzhina e Tiranës është vërtet interesante për të zbuluar. Dhe ne do shkojmë pikërisht në një njeri i cili ka sjell të gjithë këtë histori dhe traditë jashtëzakonshme në një ambient me shumë modernitet dhe me karakter të ri. Le ta shikojmë. E jeni me mua. Sipas mënyrës tipike tiranase jam me Ismetin që po më mirpret aq mirë që nuk e di domethënë. Shumë faleminderit. Mirë se erdhe. Ja na trego çik si bëhet kjo fërgesa. Ne si të ri e kena modernizuar çik. E pra, jeni modernizu. Marrim specën. Kemi shumë të thjesht, speca, gjiz, hudër, dy lloje specave, domate. Tani marr qepën, unë preferoj qepën e kuqe. Është më ëmbël. Po. Po. Tani që duhet mirë, që thotë fërgesa, është me fjalin fërkue. Ah, okay. Pra duhet ta fërgosh. Po. Edhe pjesa më e mirë që ta fërgosh është kjo. Kripa. Po. Vim te momenti i domatës. Ka lezet gatush pa në gjakut, pa ne nuk zjodhët nga të e në kushtin. Për zotin po, po më duket fix si që bënim para 100 vitesh. Qik majta nëzë, pra një është momenti që të edhemi që një lezet. Dhe lejmë, dhe lejmë. Dhe 15 minuta. Në të tyre që e bërë të apërnë drut, në të bërë avash tjetë aromën, të mosë, e gjërët, të aktim. Si pas ambjendit dhe gjërët. Super! Në një pjatë tjetër është tavë dheut. Dhe kjo më kuriozon dhe shumë, pse çne ka shumë tavë dheu tironësi? Pse e përdorin ka shumë? Apo ka qenë e zonës? Tavë dheut ka qenë e vjetër dhe ngellë gjithmonë dhe të ngellë dhe jetë e pavdekshme. Le themi që është më speciale kjo tava e dheut, bëjë që kësi më me raste. Po, më me raste, i ndyra ka të bëjë shumë. Tani, ti ke raki, tu ke edhe i raki tjetër, pa që më të hedhish këtë. A i gëzuar njerë, gëzuar. Kjo është raki e zonës, ja të përvojmë njerë si... Raki e rushi. E mirë, po është qik me butë, si që Vaj këndë që mi ullirit që e ka tradit gjithë Shqipëria. Njëre tjetë që unë përbërë, unë përbërë. Si që bërë ato, ato i bërë feta, këto për i bërë copa të vogla. E si jam për kuzhinë. Opa!
Hidhet edhe speca qepa, speca bën bashk, hidhet kripa në form Tiranas edhe ja ku jemi. Duk si një ndeshje futbolin, në fakt që po komentoja. A, zot, kanë ditur të parët. Mishi, qa mishi është ky? Mish Vici. Hudra hidhet. Domatja. Eta në ose. Luga, cilë është razoj? Fërgoj. Derin që ku e se pa ujë? Ku ka jetë pa ujë? Hop. Do dhe që gjizë? Pak gjizë, do. Pak gjizë. Ku do shkosh pak gjizë ti? Tironës pak gjizë nuk shkon. Si ka të jone, që ka ki, që ka djallë. Gjithë, spreca dhe... Edhe igu, ja gëzuar. Ja gëzuar. E dash ka qik djekse? E, ta hedhim? E hedhim qik piper. Okej. Po më duket vetja një kuzhinier i kohës ose i shekullit kaluar Tiranës. Kjo pjata është, nuk është e vështirë për të bërë. Ja. Por vështirësin e ka tek koncepti, nuk e ka tek realizimi. Qëto le kuzhinë është thjesht kesh koncepti i mbe dhe për dolaj. Ndërkoj që edhe tave dheut po përfundon edhe kjo? Të dyja. Tani të hedhim? I hedhim. Kush hedh më bën garë, kush hedh më shpejt? Kush hedh më shpejt, shumë mirë. Unë do ta humbas gjithmonë këtë garë. Aroma është jashtëzakonisht e këndshme. Jashtëzakonisht e këndshme. Po ikim tani të çëm të pjatat. Sigurisht. E hodha, e kam hedhë mirë? Tashi, ku fiket ky zjarri? Ky s'fiket. Po të shikoj çik vaj. E shtruam tavolinën në Tiranë, në fakt na u desh një tavolinë shumë e gjerë që t'i shtrojmë gjitha produktet ose një pjesë të produkteve. Sepse do të na duhej një korridor i gjatë që të shtroheshin gjitha produktet. Shumë e vërtet. Jemi në një ambient në fakt që mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë sepse sjell ato ndjesinë dhe kornizat, po themi të kulinarisë tradicionale të modernizuara me një dozë kreativiteti dhe fakt që më pëlqen jashtëzakonisht prezantimi që bën. Por të gjitha këto pjata janë me origjinë nga e kaluara jonë. Një bravo për ty. Do. Dhe do provoj pjatën e parë, e cila është tava e dheut, më zot. Të gjitha më duket sikur më ftojnë që ta bëj një gëzuar sërish. Gëzuar. Për të zotin e shtëpisë. Gëzuar. Dhe rakia është shumë e dashur, zotën në Tiranët. Më pëlqen shumë dhe do më duhet të provoj pjatën tjetër, fërgesën. Po, fërgesa që është? Po të shikosh dallimin, shiko kjo ka ngjyrë të rrugë ajo ngjyrën tjetër, sepse do kuptoj që tava dhe ajo është çik më e ndyrshme. Ku vjen ndyra? Mishi, ngjyra, sepse çdo gjë ka lëngun, do më shumë kohë të bëhet, sepse ajo mund të bëhet 50 minuta, kjo do më shumë. Një fakt, çdo gatim aq më pak temperaturë ta vash të bëhet është cilësia më mirë. Çdo lloj. Qoftë ti bën diçka për 2 minuta, 5 minuta, 10 minuta, nuk është gjë e mirë. Çdo gjë ka kohën e vet. Dhe të provojmë një herë fërgesën pak dhe saktë që e bëm të dy bashkë, kam shumë merita te kjo pjatë. Bravo. Siç duhet të jetë. Kto ishin dy pjatat jashtëzakonisht të këndshme. Unë i kam provuar edhe më parë dhe gjithmonë do të rrënjosen në kujtimin tim si një pjatë mikprice e traditës së Tiranës. Unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë për mikpritjen tënde dhe të komplimentoj për çdo gjë ti ke realizuar dhe vazhdo të realizosh gjëra të tilla dhe ta modernizosh çfarë ka qenë tradicionale, ta kthesh në një karakter tënd impersonal. Shumë faleminderit. Faleminderit. Të gëzuar. Gëzuar.